Po jonë. Që ke? Qafsh nonën se i kam shkrujt mesazh Marios, dajës me uru si gja ka nusë me barrë, nuk e di pse më ka shkrujt të hallet i të ka hik menja. Që ke shkrujt mi gru, prap fillove me këto ti, që ke bo? Po ku di jo unë shifi herë mi qafsh nonën tate. Ik, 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 se s'merr me blliqë të tua, ik, se më ke flliq, nuk merr mo. Ha, më qafsh shifi qik mo se nuk e di se që kam shkrujt. Jo, s'kam pun fare, unë vetë i ke bo, bo që dush, unë nuk merr me korrigjimet e tua mo. Po homi mo kontrolloj çik qafsh nonën se nuk e di unë për mirë e shkrujta mi nonë, po ndoshta kam bo një gabim, e kam lënë nomë, kontrolloj çik qafsh nonën. Ah! Ha. Po si mos të thotë ajo hallet ka ik menja ti pas e lon kokrën e nomit moj. Mirë mëngjes ka Mario moj Mario moj jo jo. Qyqi, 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 mu marrof zoti, unë e pasësh dhi, e pasësh bo mutin sa dera, ha? Vazhdo që kom shkrujt prap. Mora vesh që do boheni me fmi, moj, me fmi, moj, oj, oj kafsh. Të uroj halla të dhi me fat e me jetë të gjatë. Të vi moj të vi. Rusja si është? Jo po, tunezianja. Nusja, mi nusja. Kur do që... Kur do vini moj, kur do vini moj. Kur do vini ke halla. Kam shumë pallë për ty. Mall moj mortje, mall moj bo, po, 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 po. Qy i vogël, ke fen çun i dhirë. Qy i vogël ke qenë çun i mirë moj. Dhe më ke pas dash sum, patjetër. Nusen e ke zonjë. Mm. Ma e... Ma e mirë, ma e mirë. Se nuk gjen gocë më të dhirë në katunin tonë, patjetër sigurisht. Mu kujtu tani kur kemi qenë ke daja ka... Ke daja jari, moj, ke daja jari, moj, qa ke shkrujt, moj? Sa jemi knaq, po sigurisht që je knaq ti. Kurv do mblidhemi trap? Kur do mblidhemi prap, moj? Palla, kam i fërgesë për ty. Halla, moj halla, kam i kërkesë për ty, moj. Do të na bësh një hasëm të madhe, si që ka zije familjes tonë. Do ta bësh një dasëm të madhe, si që ka hije familjes tonë, me pastaj që duhet ty, moj që bëj. Me shumë sobë. Me shumë rob, moj, me shumë rob. Du që të ftosh Artiola Toskën. Do ta hap vetë dasmën edhe do mbaj varrim. Fjalim, moj fjalim, pastaj, jo, këtë mirë ke shkrujti, se kështu si shkrujti ti tamam për varrim, je ti ta kthe dasmën varrim. I ka palla tashi, se kam lënë cicat në turr, o zot, o, o zot. Birë më hongër të verimi zimu, inshallah. Hika halla se kam lënë picat në furrë, moj. I bo të hala nuses, tamam në hale qove këtë nuse, mo. Edhe shtatzania i artë e qarë, e marë, moj, e marë, moj. Thuj nuses, mos të qi... Mos të pi, moj, mos të pi, moj. Mos të pi mo alkool se i dëm bon, i bon dëm bebit, se tash më katarove dhe mu. Ciao nga halla më e dhirë. Shyqyr që e kuptove dhe vetë. Po mirë mi, po mirë mi gru sa herë të kam thonë, mos prek më telefon me dorë se na fulliqe me gjirobmi. E kuptoj që po na bohasë me gjithë fisin. Për kokën tate nuk e di pse më ngatarrohen shkronjat ke kompjuteri, as shof mirë, as më punojnë mirë gishtat, nuk e di. Si mi gru, si, qa janë të budalliqe që bën? A mo perdhe herë, unë s'ka asi gjo s'kam bo për turp, në fund ditës kam bo gabime ortopedike, si që bëj gjithë dynjoja, pa vini ju tashi po më qisni mund ta bel qitin, ti me gjithë marrë, na më hani mund të dy e bjerë telefon këtu. Shi. A në qo pastore këtë dhomë, dhe era parë vjetu. A e mirë monga o të të ka për qafe. Dreq. Hajde këtu, hajde këtu!